Ha, dolayı döndürüz. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem thot. Si ka mund si që Allah të mbron të ndimon. Një umet i cili nuk i del në këra, në anën e të doptit. Si ka mund si. Allahu azze o gjel me gjitha ta. I tregon atyre të që cilët dështuan, kështimisht pa ato fituan. Wala të inu, wala të hzenu, o antumul a'laun. Jo jeni më të lartë, mos u dobësoni, mos u dëshmoni. Jo jeni më të lartë, por derisa jeni musliman, fitoria nuk është fitimi tokës. Fitore është që të fitosh, të ngadhnjesh në qëndrimet e tua, të fitosh kënaqësinë e Allahut. Fitore është ta kuptosh se ndihma është vetëm prej Allahut. Mos të gënjejnë të qertë me strategjit dhe politikat e rrënjshme të tjera. Mos të gënjejnë, ndihma është vetëm prej Allahut. Ska mundësi ndihma të vënë prej askujt, vetëm prej Allahut. A u bindët? A në treguan që sa vite, se nuk do të lejojnë të shta përsëris mi hamën? A e harruam hamën? O divizhua krimi dhe gjenocidi në ta? A kuptuat se ndihma është vetëm prej Allahut? Po si kam rëthonët? Po kush ka thonë se i ke rëthonët, apo kemi i pas rëthonët? Kur mos i pafsh, edhe kur s'ke për t'i pa? Për shkak se tradhtia paguat shtrejt në islam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo gjuna Allahu azza wa jall është ndjenjë të folë, vetëm ai që vdes me kufër, dhe ai që vdes dhe ka në qafën e ti gjakun e muslimonit e derë, vetëm këta didi nuk falë. Le zawalu dunja, kuptoni oju stratega, në thojza, le zawalu dunja, ahuanu, inda Allahi min katlil mriin muslim, dunjoja më shkatru, ja po shteti dhe një shtetë, mera krejt dunjoja është ma e lete Allahu se sa derdhja e gjako të një muslimonit të pëfajshëm. Dunjoja më shkatru, ja pallatën, ja qeverit mera. Pa ata Allahu thëtë në Korani Kerim, o la terkenu ila ledhina dhalemu, mos anoni tek zulumqar, mos e ntoni kriminelët djarësi e toni. Fete mes se komunar, zjarë i gjenemi t'ju prek. La tërkenu i la haula. Osa nëni, qoft kush do kjoft, përshka kështë ju prek zjarëmi. Ndërsa Said ibn Gjubejrin, kur e pyti një polic, a jam prej atinve prej të cilë ka manu, dhe jo, ti nuk jen nga ato. Të cilë ka manu të zulum qarë, ti jen nga zulum qarë. Për ata leo të ndërsh, Allahu azze o gjell i përgëzon. A të dëshpëronim, mos të dopsonim, jo jeni më të lartë për dej sa jeni besimtar. Allahu jo rasisht, ne ka zbit një njarje të modhe në Kuran. Cila kjo njarje? Njarje ashabul Uhdud, të cilët të gjithë gjegën në grobë të zjarë, në barojnë të gjithë, a humbën a fituan. Allahu Azza wa Jalla në tregon se kanë fitu shumë, kush kanë humbë? Kanë humbë ata që Allahu i ka përshkujt dhe ka thonë, idhë humbë aleja kuot, ato që kanë qenë për rreth, kanë këshirë, këto kanë humbë. Kemi humbë nevë dhe dhe të ndërshë, s'ka ra halebi, si janë mitë ata, ne jemi të dështuarit, ne kemi hum. Për çka këse Allah o thëtë në Korani Kerim, wa i nështë të nësarukum fiddin, fa alejkum unë nësër. Nësë jo lipin dim, dimone, ne kemi dështuari ata. Na i ngritën argumentin, Allah o azo a gjenë në shpalosi përdën e krimit ton, ne jemi fajtor që ata dështojnë a gjenë, gjuna tonë. A nuk janë muslimanët luftën e Uhudit?
që pyto dhe than, e në hadha, pika kjo hadha. Allahu tha, kullu hua min e indian fusikum, nga ju, e latë pas dore, ordin e pejgamberit Allahu, ne jemi fajtor që ndështojnë musliman, ne e përdhësëm e më kambëm, sunetin e pejgamberit Allahu të lëmonës, ne jenë ata që urdhët e Allahu, dhe urdhët e pejgamberit Allahu të lëmë pas shpinë, pa ata Allahu e do gjelë që ndimon një umetës, që që krenon një umet, ordhi Allahut lijet pasdor, të gjithë dim të anim vetën fajtor, gjurat e tua, janë shkaktare që kriminelt, qijat e fliqor kanë arë që të ndotin, takën më të shenjë të shamit, gjurat e tua dhe të mijat, janë shkaktare, ata fituan, fituan krajqin e Allahut të zogjel, fituan e razin e Allahut, nuk dole asë një fëmi, e asë një geru, e asë një plak, në në plunin e derdhjës të shtëpive të tire pa thonë, hasbun Allahu ani amal wakil, në mjafton Allahu dhe s'ka mbështetës më të mirë se ajë, mbështet ju ati, duruan për buk dhe uj, Allahu ja shtraj qofrat të gjennetit të ti, për shka këse, ne jemi kriminelët, ne dështuam, ne i bojkotuam, ne jemi ata të cilët i lam me muaj dhe vite, nuk e në gjithëm dorën që të haj dhe të mos të dërzon kriminelëve, e mos të dalin sot të në kërkojnë fetva dhe të thoj, a në lejot, që i gratë tonë në vetimismi, para se shijat e fliqur të vind në i morin derin parasive tonë. Këte janë mëkatet tonë, këte janë gjunat e tonë, pasojat janë si e mëkatet gjunat e tonë, pra ta ju nuk dështuat a gjenë e dështuam këtu, idhë hum alejha kohon, o hum alama je falune bil muëminin e shuhon, e shtojnë kanalin dhe i shqyqojnë qka po bojnë me muslimant Allah, Allah dalin gjithë proteste gjithë ditë dhe mendojnë se i dulëm haku të kritëm isionin tonë.